I lojës te shkolla bëri Firajsto. Liga, po Liga e Sirinikës të më dhe Nuk do të flas për historiatin, po do ta përcjell lojën pak a shumë. Hey! Ja, okay. Tash ka fillu shqipë. Që e mirë kamerën me se ka të drukë. Da? Pa një foto për tjerë, pa një foto për tjerë. Do të peshku ma ka. Ora zim! Ora zim! Ora zim! Mirë ka rrugë, mirë ka rrugë. Ora zim, shire kamerën! Dhe me thënë po, të ndrimi janë, pa, po? Edhe. Të me thënë është motivi shumë i fortë dhe që kemi me dima, me qy dhe krijon edhe shumë kjo livadhi. Valin! Vaj, Altin, Altin, Altin! Altin, Altin! Hey, stop, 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 Altin, Altin! Altin! Bravo, Medina! Bravo, Përshëndes përcjellësit e mi të futbollit, ta shohim shembull dhe ndihma që do të afrojmë do të këtë ketë shembull. Pra, incizimet për të mija që është kjo ka qenë ma i suksesshmi ndërta. Ma që kemi dhe që krijohet motivja. Pra, përcjellësit e mi të ju uroj një mbrëmje të mirë me kaq ika minirja. Ishte kënaqësi që pata rast prapë të mira me futbollin te shkolla Firajs dhe kam qenë 2-3 incizime që kam bërë. Kaloni bukur, ju mirëpresim në mendimet dhe përkrahjet tona, kaloni mirë.